Vijojnë me lajmet nga bota. Autoritetet greke konfirmojnë se numri i viktimave nga zjarri ka shkuar në 83. Gjatë mërkurës u identifikuan 61 prej tyre, ndërkohë ende ka informacione për 2 shqiptarët që u shpallën të zhdukur. Autoritetet greke konfirmojnë se numri i viktimave nga zjarret ka shkuar në 83 persona. Gjatë së mërkurës u identifikuan 61 prej tyre, ndërkohë ende nuk ka informacione për 2 shqiptarë që u shpallën të zhdukur. Bilanci paraprak flet për më shumë se 6000 prona të dëmtuara, nga të cilat 720 banesa janë shpallur të pabanueshme. Në total janë mbi 1000 shtëpi, dyqane dhe magazina të shkatëruara plotësisht. Qeveria greke njoftoi se do të krijojë lehtësi fiskale për të prekurit nga zjarret, ndërsa në ditët e ardhshme do të parashtrojë një plan rimbëkëmbje të zonës. Ndërkohë skuadrat e shpëtimit po shkojnë dermodern në kërkim të trupave dhe nuk është çudi që bilanci i viktimave të rritet akoma më shumë, pasi një numër i madh personash konsiderohen ende të zhdukur. Kryebashkiaku i Rafinës i kërkoi ministrit të siguronte stav dhe të hapnin çerdhe në mënyrë që fëmijët e vegjël të kalonin kohën dhe të harronin momentet e vështira që përjetonin. Ai gjithashtu kërkoi ndihmën e ushtrisë për të rindërtuar palestrën. Kryebashkiaku deklaroi se nëse nuk do të ishte ushtria të ndalonte zjarrin në kampin e Shon Andreas, zjarri do të kishte djegur të gjithë zonën. Nga ana e tij, Kamenos tha se qëllimi i ministrisë është të kontribuojë në restaurimin e plotë të zonës. Ai theksoi se mbrojtja nga përmbytja është shumë e rëndësishme dhe ushtria do të kontribuojë menjëherë. Ai tha se plani i qytetit duhet të ndryshohet dhe rrugët duhet të hapen, duke i dhënë akses në det, në mënyrë që asnjë viktim tjetër të mos vritet në të ardhmen.